Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Po fillojmë me ligjëratën e 73 të shpjegimit dhe leximit të veprës Maraqi al-Fallah, Sharh Nurul Idah të Imam Shërumbulalit rahimahullah. Jemi te libri i agjërimit, respektivisht do të fillojmë me dispozitat që i paraqet me nëntitullin Sheikh Shërumbulali, bab fi bejan ma la yufsidu saum, tema ose kapitulli çështjet me të cilat nuk prishet agjërimi. Pra fillon me këto, pastaj fillon kapitulli tjetër që vjen pas këtij, është kapitulli gjërat që e prishin agjërimin e që ndahen në dy lloje, që e prishin agjërimin dhe obligojnë vetëm kaza, dhe gjërat që e prishin agjërimin dhe obligojnë kaza bashkë me kefaret. Thot imami, nëse pra gjërat që nuk e prishin agjërimin janë 14 çështje takriben, po parafërsisht, pa 24 falni, që e prishin, por këto janë parafërsisht, nuk janë tahdide, nuk janë prokfizume 24 detyrimisht, mund të jenë më shumë, pra jo eksaktësisht janë 24. Prej gjërave që nuk e prishin agjërimin, thot në mesin e gjërave që nuk e prishin agjërimin, është nëse agjëruesi han ose pin ose kryen marrëdhënie intime, ose i ka bashkuar të gjitha këto veprime, pra ngrënien, pirjen dhe marrëdhëniet, por me harres. Ka harruar se është duke agjëruar. Harresa është dukuri e cila nuk ndikon në prishjen e agjërimit. Kjo mbështetet në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot idha akala as-saimu nasiyan aw shariba nasiyan fa innama huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi. Nëse agjëruesi ha me harres ose pin me harres, thot vërtet atë e ka furnizuar Allahu xhalleshanuhu, Allahu i madhrishëm, që jep me kuptu se agjërimi nuk prishet për veprimet, edhe pse hadithi përmend ngrënien dhe pirjen, dietarët thot në këtë rast agjëruesi nuk obligohet me kompenzim të asaj dite, e as me kaza, e as me kefaret. Edhe pse hadithi përmend vetëm ngrënien dhe pirjen, dietarët thonë edhe marrëdhëniet seksuale intime kanë të njëjtin kuptim, ngjajshëm me ngrënien dhe pirjen kur është në çështje harresa. Nëse agjëruesi ti kujtohet se është agjërueshëm, e ndërpret menjëherë veprimin, e nëse pasi ti kujtohet qëndron në veprim edhe më tutje, vazhdonaj. Agjërimi i tij prishet. Nëse e lëviz ndjenjën e tij dhe nuk largohet, ose është larguar, pastaj sërish ka vazhduar, obligohet me kefaret. Pastaj sepse rifillimi obligon diçka tjetër. Nuk e di e kemi theksu apo nuk e kemi theksu, po e përsëritim edhe njëherë, se ekziston dallim, na vjen ma vonë përsëri,
dallim mes harresës dhe gabimit. Dhe këtë duhet ta kemi parasysh gjithmonë para xhamatit kur të shpjegojmë. Gabimi e prish agjërimin. Obligon kaza pa kefaret. Kurse harresa nuk e prish. Për shembull, nëse ti ke gabu iftarin ose sifirin, ke menduar se ende është koha e imsakut, në realitet ka fillu koha e agjërimit, ose ke menduar se ka perëndu dielli, ka përfundu koha e agjërimit dhe ti ke ngrënë ose ke pirë, pastaj është vërtetu se ajo kohë nuk ka përfundu, kjo është gabimi dhe gabimi e prish agjërimin. Mirë po, harresa është dukuri tjetër. Harresa është dukuri tjetër e cila nuk e dëmton, pra nuk e prish agjërimin. Për çudi, ka disa dietarë që thonë se edhe harresa është ajo që e prish agjërimin, siç është Imam Zuferi, për shembull, prej mëdhëbit Hanefi. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, rufi'a an ummati el-khata wan-nisyan. Është pezullu prej ummetit tim gabimi, harresa dhe dhuna, imponimi. Po mos tu krihu. Është pezullu, është ngrit pra. Është ngrit harresa dhe gabimi. Hadithi në lexim të parë, në kuptim literal, kuptim bukfalisht, jep me kuptu se ummeti Muhammedit as nuk gabon, as nuk harron, sepse ka thënë pejgamberi rufi'a an ummeti, është pezullu, nuk ka shans ummeti im me gabu as me, sido që ta lexosh hadithin, vetëm në aspekt të hadithit, jep me kuptu se diçka nuk është në rregull, ose hadithi s'është në rregull, ose ne nuk jemi ai ummet. Flet për një ummet tjetër, sepse ne edhe harrojmë, ne edhe gabojmë. Hadithi është sahih, hadithi është i saktë. Prandaj vinë usulistat, shkenca e usulit, e dedekton hadithin gjitha aspektet dhe detyrimisht duhet të gjejnë një kuptim hadithit, sepse në këtë formë hadithit thuhet se është pezullu harresa dhe nga ummeti im është pezullu gabimi dhe harresa dhe imponimi, ato trija të ekzistojnë, kjo nuk ka kuptim. Detyrimisht hadithi është sahih, detyrimisht duhet të gjendet një metodë që të jepet kuptim hadithit. Prandaj këto thuan se duhet të shtohet diçka në tekst, që në gjuhën e usulit të thonë el-iqtida. El-iqtida ka shumë, si edhe në për ajete, është fjala e cila në kuptim është në tekst, po në aspektin formal nuk është e shkruar. Po pa kuptimin e asaj nuk ka kuptim teksti. Edhe pse nuk është e regjistruar në tekst, kuptimi i saj për të marrë teksti kuptimin e duhur për të nxjerrë, për të përfituar dispozita e detyrimisht duhet të ekziston. Për shembull, la salata illa bi fatihatil kitab. Se lexon elhami s'ke namaz. Leximin literal, leximin bukfal të hadithit është kështu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk është besimtar askush prej juve, derisa që dëshiron vëllait të tij atë që dëshiron për vetvetes. Këtu është pikpyetje imani gjithë neve. Sado që jemi musliman, a është e vërtet se na dhe tjetrit që dëshirojmë atë që dëshirojmë? Nëse ndonjëherë po, jo gjithherë. Hadithi i përfshin gjitha. Këtu diçka me tekstin nuk është në rregull. Për t'i dhënë kuptim, usulistët thonë, rufi'a an ummeti është pezullu nga ummeti im
shtohet fjala el ithm, mëkati. Pra kuptimi i vjen, është pezullu nga ummeti im mëkati i atij që gabon dhe atij që harron. Por këtu është pezullu mëkati të harresa, të gabimi, është pezullu vetëm mëkati, ke gabu pas ke gjuna. Nuk është pezullu dispozita, se dispozita ngel prishja, agjerimi, dispozita ngel në fuqi dhe bëhet obligim kazaj ditë për ditë. Kurse harresa përjashtohet nga ky rregull me këtë hadith, pra me nas, përjashtohet prej këtij rregulli kur ka nas tjetër, tekst tjetër, ku thot pejgamberi alayhis salam se kjo harresa e agjëruesit nuk e prish agjërimin. Këtu jep me kuptu se te gabimi përsëritet agjërimi kaza, kurse te harresa, te ngrënia apo te pirja, apo çdo veprim tjetër që bëhet me harres, nuk e prish agjërimin nëse e ndërpret në momentin kur ai i përkujtohet. Imam Zuferi e bën një krahasim logjik, qiyas me ibadetin, thot për shembull namazi është ibadet, namazi është farz, është ibadet, adhurim, agjërimi është farz, është ibadet. Nëse te namazi ti të prishet namazi me hangër diçka me harres, me bën ndonjë veprim me harres, të thosh farz, është ibadet, edhe këtu duhet prishet, sepse edhe kjo është farz njëjtë me namazin. Po ulemat edhe kësaj japin përgjigje se namazi është një interval kohor i shkurt, 5-10 dhe 15 minuta, kurse ibadeti që mund njeriu të koncentrohet, mund njeriu mos harron për 10 minuta, të koncentrohet, edhe nëse duhet përsërit duhen 5 minuta. Për dallim prej agjërimit që mund të jetë 10, 12, 15, 16, 18 orë kështu me radhë, ti nuk mund ta mbash koncentrimin 18 orë vetëm te kjo. Pastaj nëse e prish agjërimin harresa, duhet me përsëritja ka 18, përsëri ka haraj, ka vështirësi pra këtu, e Islami nuk është për t'i bë njerëzit, për t'i mundu njerëzit, por për t'i lehtësu njerëzit. Sidoqoftë, pra harresa në këto veprime, edhe pse hadithi e përmend ngrënien dhe pirjen, dietarët thonë se edhe marrëdhëniet intime ose marrëdhëniet seksuale përfshihen në të njëjtin veprim ose në të njëjtin hadith në kuptimin e saj. Nëse tërheqja nga akti seksual është bërë nga frika e lindjes mëngjesit, pastaj ejakulon pas lindjes së fexhrit sadik, pra hyrja e kohës së imsakut, nuk ka asgjë për te. Nëse ejakulimi ka ndodhur, jo marrëdhënia, po ejakulimi ka ndodhur pas hyrjes së imsakut, sepse nuk ka ndodhur akti i kryerjes në kohën e agjërimit, por ka ndodhur para. Ejakulimi i spermës vetvetiu nuk është element që e prish agjërimin nëse nuk i bashkangjitet veprimi tjetër përpara. Pra, marrëdhënia nuk ekziston as në aspektin kuptimor e as në aspektin formal. Pastaj Imam Shërbulali thot: In kana linnasi qudratun ala itmami sawm, nëse ai që ka harruar gjatë agjërimit është i fuqishëm për kompletimin e agjërimit, për të vazhduar agjërimin, pra është i shëndosh për të kompletuar agjërimin deri në mbrëmje, pa ndonjë vështirësi, si për shembull, tjetë djalë i ri, atëherë këtij njeri i përkujtohet se është ditë Ramazani. Pra, nëse shet dika të hongër me harres ose të pi ujë në Ramazan, dhe shet se është djalë i ri, është i fuqishëm dhe mund t'i përballon agjërimit pa ndonjë vështirësi deri në kohën e iftarit,
është e rrugës, atëherë duhet patjetër të i përkujtohet. Të thua se ka Ramazan. Në këtë rast është mekruh mos përkujtimi, tahrimen. Është mekruh tahrimen mos përkujtimi. Imam Shërumbulali këtu nuk thot i ri dhe plak, se në për disa vepra e gjenë nëse është i ri apo i plak. Imam Shërumbulali e përmen nocionin kudretun, ka fuqi, që do thot se nuk e lidh me moshën, por e lidh me fuqien. Nëse është, kjo është sipas mendimit të zgjedhur. Mirë po ekziston një mendim tjetër, ku thot, men raa gajrehu fi Ramadan yakulu nasjen, la yukhbiruhu. Nëse ke pa dika të hongër me harres, kise lidh as me fuqien, as me kurçon. Thot, nuk e përkujton. Pse nuk e përkujton? Po, tha pejgamberi alayhis salam se kjo është furnizim Allahu xhaleshanu e ka dash, ti çka kije, pse po ndërhin këtë punë, pse po e pritsh atë rregull. Kjo është një prej mendim, por mendimi i pranuar në medheb është se duhet të përkujtohet. Wa idha dhakara an-nasiu, nëse njëri është të pi ujë se të hongër diçka, ka marrë një mollë, një dau, një diçka. Edhe ti i thuaj, o zotri, Ramazan, e thot, po, edhe vazhdon. Hala nuk i bën zhutoni ati. Hala nuk i kujtohet se pse ti jetu i thonë se mërë, zotri, Ramazan është. Edhe hala vazhdon me hongër atë. Thumë me të dhe kërë, pastaj i përkujtohet, mas i thanë edhe një hamle, po e them, thot ke e prish agjerimin. Wajibel qada, ki obligohet me kaza, sepse ti ja ke dhon informatën dhe ai nuk e ka ndalu veprimin në kohën kur ti informatën e ka se është Ramazan. Tani pse ai se ka mbërthy atë, ajo është çështje tjetër. Thot në këtë rast felem yatadhakkar yalzamuhu al-qada fil mukhtar, sipas mendimit të zgjedhur. Mendimit do thot ka edhe mendime të tjera. Nëse dikush është nga nefsi i tij, është i dobët, ka të tillë njerëz të tillë, me që i kanë trajtu fukahat, ka të tillë, ejakulon vetëm me shikim. Ku e diu? Vetëm me shikim një femne, një organi, apo e kundërta. Dhe ejakulimi nuk e prish agjerimin këtë rast. Nuk prishet agjerimin. Madje thonë edhe nëse e zgjat shikimin, ose vetëm me mendim, vetëm duke fantazuaj me të fantazmën e vet, ejakulon. Tani, por dika mund të jetë të çuditshme, po kjo është, ka njerëz të cilët, se kjo është një lloj sëmundje, nuk është thjesht. Po dietarët e kanë zgjidhur edhe këtë problematikë dhe thonë se ai nuk prish agjerimin, sepse në këtë rast nuk ka veprim. Është veprimi ai i cili la suratan wala ma'nan, nuk ka veprim as në aspektin formal e as në aspektin kuptimor. Derisa nuk ka veprim as në aspektin formal, as në aspektin kuptimor, kjo nuk e prish agjerimin. Thot, nëse lyhet me diçka, qoftë mashkull apo femër, nuk e prish agjerimin, ashtu siç ndodh kur lahet në freskinë e ujit e gjen në molçenë e tij, mbrëmsinë e tij, lahet në lom, në banjo, kudo që lahet, freskohet, organizmi i tij e ndjen freskinë e ujit, por agjerimi nuk prishet.
ose lyhet dhe e gjen shijen e kohlit në fytyn e tij, i lin syt, i lin, ku e di unë, fytyrën, dhe atë shijen e atij kohlit atij, ku e di unë çka janë ato, se s'ja u di emrat, e ndjen brenda, nuk e prish agjerimin, ose ngjyra e atij mjetit me të cilin lyhet ndryshon ngjyrën e pshtimës. Dhe nëse e ka ngjyrë, ndryshon ngjyrën e pshtimës, nuk e, ose të kësaj çka i thënë jargës, nuk e prish agjerimin, sipas mendimit më të saktë. Çështja e lyrjes së syve, e mjekrës, mustaqeve, me parfume të ndryshme, nuk është e ndaluar për agjeruesin. Pra mund t'i lyen mustaqet, mund t'a lyen mjekrën, mund t'i lyen syt, mund t'i mjekon syt me pika të ndryshme për ilashën, për ku e di unë, edhe të nuhas aromën e miskut për shembull, të ketë erë, trandafillit, e të ngjashme, sepse këto nuk janë substanca që depërtojnë organizmin e njerit. Pra gjitha këto, lyrja e syve, lyrja e vetullave, mustaqeve, mjekrës, parfumimi, nuhatja, aroma e luleve, ku e di unë, parfumave të ndryshme, nuk janë gjëra të cilat e prishin agjerimin. Nëse në sytë e tij ka vendosur ilaç dhe e ndjen shijen në fyt, shijen e ilaçit që e ka qitë në sy për diçka, nuk prishet agjerimi i tij, sepse nuk merret në konsiderat ajo që depërton në organizëm përmes poreve, sikur këto porët të lëkurës, sepse realisht, nëse ka qitë ilaçin në sy, nuk ka gryk, nuk ka vrim të posaçme, nuk ka kanal të veçantë që arrin prej syrit të fyti, ose të lukthi. Nëse arrin diçka në fyt, ose në lukth, arrin përmes poreve të mbrëmshme që janë. Porët nuk janë elementet që prishin agjerimin. Në porët e lëkurës, nëse depërton ujë në trup përmes poreve të lëkurës, uji, çdo gjë që depërton e prish abdesin, por jo përmes poreve, sepse këto nuk janë mjete, ose nuk janë kanale shka konsiderohen shka ne e marrëmi ushqimin. Këta një mesele interesante, nuk e di si e ka sjell ki, nëse e gëlltit një kokër rrushi të lidhur me një fije peni, e pastaj e nxjerr, nuk e prish agjerimin. Pastaj kemi një mesele tjetër që nuk e prish agjerimin, thotë nëse gjatë ditës së agjerimit dikush e ban hijamen, nuk prishet agjerimi. Për shkak të hijames, nuk prishet agjerimi, sepse agjerimi është në kundërshtim, në parim, po flasmi, në kundërshtim me abdesin. Te abdesi prishet çdo gjë që del nga organizmi. Agjerimi është çdo gjë që futet në organizëm. Te hijamja mund të thithet gjaku, nxjerrët gjaku, por agjerimin e prish ajo çka futet brenda, jo çka del prej brenda. Argumenti se hijamja nuk e prish agjerimin është se pejgamberi alayhi salatu wassalam kishte bë hijamen duke qenë në ihrama, pra në haxh. Po ashtu pejgamberi alayhi salam e ka bë hijamen edhe duke qenë agjerueshëm. Mirë po,
ekziston hadithi, ta shohme ku është me saksi, te Sahihu i Bukhariut dhe Sahihu i Ibni Hibbanit, ku thot, aftar el hajimu wal mahjum, prishet agjerimi i ati që ka e bën hijamën dhe ati që i bëhet hijamja. Tani, është hadith sahih në koleksionin e Bukhariut dhe Ibn Hibbanit, po edhe të tjerët. Kjo jep me kuptu se është në kundërshtim, janë dy argumente, është veprimi i pejgamberit alayhis salam, që e ka vepru hijamën duke qenë agjërueshëm, dhe është fjala e pejgamberit alayhis salam, që thot, prishet agjërimi i atij që ka bë hijame dhe e atij që i është bë hijame. Që të dy e prishin agjërimin. Nëse atij që i është bë hijamja, po e marmi në mënyrë hipotetike se është dobësu, është lodhë se ke nxjerr gjak, okej, po ky që e ka bë hijamën, pse duhet t'i prishet agjërimi? Në çështjen e shkencës së usuli fikut, ka një rregull, një njësi, ose një kapitull më mirë t'i them, ku fukahat dhe usulistët detyrimisht duhet të dinë të bëjnë klasifikimin e argumenteve kur ato kundërshtohen mes veti. Nëse ka dy ajete, dhahiran, në aspektin sipërfaqësor, kundërshtohen mes veti, ka dy hadithe, kundërshtohen mes veti, në mënyrë në aspektin literal, kur t'i lexojsh, nuk është diçka në rregull. Kundërshtohet hadithi sahih me ajetin, kundërshtohen argumentet mes veti, ka proces, formulë të veçantë se si i zgjidhin usulistat këtë punë, se cili duhet jepet përparësi. Duhet shiqohet njëherë aspekti, çështja e parë çka duhet bëhet, të vërtetohet zinxhiri, senedi i thanjes. Nëse del se çdo gjë është okay, është ai, atëherë duhet shifet aspekti gjuhësor i secilës fjalë, madje e secilës shkronjë në ajet dhe në hadith. Nëse kundërshtohet hadithi me hadithin tjetër, duhet të bëhet analiza gjuhësore. A ka mejaz, a ka alegoriati, a ka am, a ka khas, gjitha aspektet gjuhësore. Dhe këtu e gjojnë zgjidhjen gjithmonë, se ki hadith e ban takhsis, e specifikon hadithin tjetër, apo nuk e specifikon. Pastaj duhet shihet edhe aspekti kohor i thënjes një hadithi me hadithin tjetër. Një ndërto është edhe hadithi kur është fjalë edhe kur është veprim. Nëse pejgamberi ka vepruar diçka dhe kemi hadithin tjetër që ka thonë diçka, atëherë cila duhet këtë përparësi? Atë që e ka vepruar pejgamberi alayhis salam, apo atë që e ka thonë? Atë që e ka vepruar, sepse veprimi është bën praninë e njerëzve. Transmetimi i thënia është bërë përmes 1, 2 ose 3 individëve, nuk është rëndësi. Nuk mund që pejgamberi të kryen veprime kundër asaj që e ka thonë. Hadithi i parë po na thot, pejgamberi alayhis salam ka bë hijame duke qenë në ihrama dhe duke qenë agjërueshëm. Hadithi i dytë po thot, prishet, si ishte teksti, aftara el hajimu wal mahjum. E ka prish agjërimin ai që e ka bën hijamën dhe ky që i është bë hijamja. Për këtë arsye, Imam Ebu Jusufi, nxënësi i Ebu Hanifës, të ky hadith, pikrisht të ky hadith, sepse Ebu Jusufi gjithë e dini, përveç se ka qenë fiki, ka qenë muhaddith. Muhaddith i kohës vetë, krahas të tjerëve që ka pas plot. Imam Ebu Jusufi këtu e tregon një mesele.
Nëse një njeri, Jusufi, unë, jam konë të agjëru, e kam bo hijam, dhe kam bo hijam. Mos e kam bo hijamën, e kam lezu këtu, eftar el hajmu wal mahgjum. Po e pana prish agjërimin. Bere bukën. Ato është po havënë. Imam Abu Jusufi thot, në këtë rast, kë njeri ka kaza dit për dit dhe kefaret shehrejni mu të tabiajni. 2 muaj radhazi. Sepse ki e ka marrë dispozitën drejt për drejt prej hadithit, pa pyetur ulemat dhe pa pyetur mushtehidët se si veprohet me këtë hadith. Gjehli nuk justifikohet, ignoranca, padituria nuk justifikohet në shariatin islam kur ka mundësi të mësohet. Atë ka ndodhur rasti, po shko pyet e hoxhën, shko pyet e imamin, shko pyet e muftin. Jo të gjykosh vetë. E nëse e ka prish me fetfan e muftiut të zam, ose të një hoxhë, e ka vetëm kaza dit për dit, sepse ky nuk ka bë kryen veti, por ka bë në bazë të një fetfaje të një njeriu që i ka thonë që është më kompetent se ai. Kjo jep me kuptu, jo çdo ajet dhe jo çdo hadith, çdo kush ka të drejtë të nxjerrë dispozita prej ajetit pa u konsultu me mushtehidin nëse nuk është mushtehid. Nëse është mushtehid, ngrem dorë, themi është mushtehid, ban ijtihad. Djetarët tanë e kanë trajtu në 2 aspekte këtë hadith. Eftar el hajim, ka thonë ky, mendimi i parë është se ky hadith është abrogu me veprimin e pejgamberit alayhis salam. Se në thamë duhet shohim cila është më parë, cila mrapa. Është bo nesk. Edhe nëse nuk e pranojmë, thonë ulemat, edhe nëse nuk e pranojmë neskin, që është abrogu, thot, ne e interpretojmë si humbje të sevapit të agjerimit. Eftara e ka prish agjerimin, do thot e ka prish sevapin e agjerimit. Ngjajshëm, e keni me këtë, ta lexosh për shembull Ihya Ulumuddin, Imam Gazali. Imam Gazali e ndan agjerimin në 3 kategori. Thot saumul umum, saumul khusus dhe saum khususul khusus. Të kisë lloji i dytë i agjerimit, saumul khusus është i dietarëve, i mushtehidëve, e ki khususul khusus është agjerimi i pejgamberëve dhe salihin. Thot, gibeti e prish agjerimin. Gibeti me bajt qëllë të huja. Në realitetin praktik në fik ka prishët agjerimi me gibet? Jo. Po çka prish? Sevapin e agjerimit. Në këtë kontekst dietarët thonë, edhe te hijamja e prish, pra është interpretu si humbje e shpërblimit, prishje e sevapit të agjerimit, e jo prishje e agjerimit. Pra hadithi ka 2 lloj interpretimeve, aftar el hajim wal mahjum, njëni është se është abrogu, edhe i dyti mendim ose argument është se është humb vlera ose respektivisht sevapi i shpërblimi i agjerimit. Agjerimi nuk prishet, thot, nëse ka bën një jetë prishin e agjerimit. Por nuk e ka prish, s'ka bë veprim. Ka bën jetë me prish nesër agjerimin. Po nuk e ka prish. Sepse pse nuk prishet? Se nuk ka veprim. Ne e themi këtë, dhe është, jo që e themi ne, po është hadith, innema el a'malu bin niyat. Ama shumë herë në o gjallar të arrojmë se para niyetit është fjale a'mal.
Po një jetën si ta kish mirë, po jo vepra. Innamal a'malu binniyat. Jo vepra nuk është vepër. Mos veprimi nuk është vepër. Ti me bo një jetë nesër më falë, mos më falë. Nuk ka çka këtu, çka kesh problem për kësaj. Një jetën e ke pas mirë, se kam pas një jetë më falë, pas më fala. Jo, e kam bo një jetë nesër me ninu, pas ninova. Edhe çka duhesh problem si pas një jetët, jo. Sepse ka ra vepra. Nëse s'ka vepër, çdo vepër ka dy kushte. Dy kushte që të pranohet, që përblehet, është që të jetë për hir të Allahut, bëhet vetëm për Allah, për quhet ibadet, të ka rob, dhe e dyta, që të jetë në harmoni me ligjet e shariatit. Komplet, pra, jo vetëm pjesa e brendshme, po edhe pjesa e jashtme, se ndëgjova një ligjërat diku, një hoxh, në kanë përfshik këto rrymat, ca dvjetra e ca moderne. E rëndësishme thonë të një hoxh, bashkohor, modernist. Nuk është e rëndësishme se si falësh. E rëndësishme është ti të kesh koncentrim në namaz. Madje i akuzon fukahat se e kanë tepru me këto, jo nalt, jo poshtë, jo masqafe, është zotëri. Që namazi jot të jetë i pranuar të Allahu Gjellëshanu. Janë dy sharte kryesore, dhe jo vetëm. Që duhet bëhet vetëm për hir të Allahut, dhe këtë unë nuk e di, këtë unë se di, unë e shoh njerin të u falë, falët tamam si duhet më falë, them, namazi i filanit është i vlefshëm, ai se ka pas njetin për Allah të Allahu Gjellëshanu është mërfud, është i papranum, po unë nuk e di atë punë. Dhe pjesa e dytë, që namazi i jotë vepra jote tjetë konform ligjit si e ka ligjësuar veprimin Allahu Gjellëshanu. Tani, s'është me rëndësi nesër, unë aha pas ha diçka, me rëndësi është që unë një jetën e kam të mirë për agjëru, po që ka gale nëse e ke pe një gotë ujë, se pa. Jo pra, se s'përputhet formalja me esencën. Këto dyja janë kushte. Agjërimi nuk prishet nëse në fytyn e tij ka depërtuar tymi, që nuk është me dëshirën e tij, për shkak të pamundësisë që të pengojë një veprim të tillë. Bila san'ihi ke robisht e ka këtu. Nëse jetë diko dhe depërton në fytyn tanë ndonjë pluhën, tym, pluhën, depërton organizmin tanë, fytyn tanë, që nuk është nga dora jote, nuk je ti shkaktari asaj, nuk është me dëshirën e saj. Madje, kjo nuk e prish agjërimin. Është ngjajshëm sikur lagështia që prodhohet në gojën e njerit. Po dhe njerë, formohet një lagështi dhe njeri e gëlltit, e çon të poshtë. Kjo nuk e prish agjërimin. Kjo nuk e prish sepse nuk ka futje nga jashtë. Është ajo që është mbrenda organizmit. Sepse edhe nëse ti e mbyll gojën të këto ernët, të këto tymët, të këto që nuk kanë, që kanë profesione ku ka pluhën, për shembull, mielli, kusitët mielli, që punojnë me këto gjëra, dhe hyn depërton mielli, ose pluni i miellit depërton në organizëm. Dhe ti nuk ke mundësi të ruhesh. Nuk ke mundësi të ruhesh për asaj, kjo nuk e prish agjërimin. Dallimi ku është? Dallimi është, thot imami, idha kana tymi, nëse nuk është vepër e tij. Nëse është vepër e tij, sepse s'ka mundësi ta ndalë, nëse është vepër e tij, atëherë e prish agjërimin. Mirë po ti tu ec, ka hyrë pluni, ka hyrë një mizë në gojë, ka shku në fyt, prishet agjërimi. Jo, nuk prishet agjërimi. Po ashtu nuk prishet agjërimi nëse
gjatë ditës vjen deri te papastërtia përmes gjumit. Ka ra me fletë kur është qua është ba, gjënë pra gjunublëki, nuk është veprim që e prish apo e pengon agjerimin. Nëse këto bëhen me dashjen tënde, me veprimin tënd, e absorbon ti tymin, e ngre ti tymin sepse ke interes, siç është tymi dohanit për shembull. Atëherë ti e prish agjerimin. Shiu, fjollat e borës, me të hingoj, e prishin agjerimin? Edhe pse ka ihtilaf mes fukahave. Mendimi më i saktë është se fjollat e borës dhe shiu e prishin agjerimin sepse ka mundësi të mbrohesh prej tyre. Nuk janë çështje që ti s'mund të, e ti nëse del në borë dhe e hap gojën edhe në shi, atëherë ti e ke prish agjerimin. Thot nëse zgjohet i papastër në xhunub dhe vazhdon të qëndrojë në atë gjendje të papastër tërë ditën, apo disa ditë. Edhe pse një veprim i tillë është haram, qëndrimi xhunub. Ai mund të qëndron 2 ditë, a ka oksigjen sot plot ka. Në shtëpijet tona fatkeqësisht të musliman, të 33 tona. Fatkeqësisht ka plot. Kjo është dispozit tjetër, tani nuk kemi të trajtu hukmin e kësaj. Por thot, nëse është zgjuar, ose ka hi koha e agjerimit, duke qenë i papastër, ose është bërë vetvetiu pra në gjom apo diçka, nuk papastërtia xhunublëku në parimin e saj, në esencën e saj, nuk e prish agjerimin, edhe nëse rrit 3 ditë çashtu ai. Edhe pse ky veprim është haram, dihet. Por harami nuk e prish agjerimin, se harami nuk ka ndikim të veprimi tjetër, e ka haramin e vet, përgjithësinë e vet. Sepse Allahu i Madhreshëm ka thënë, pra, fal'an bashiruhunna, kur është ajeti uhilla lakum lejletus siyami rrafathu ila nisaikum, sepse në fillim kanë mendu edhe muslimanët, ose mos ta them e kanë keq kuptuar muslimanët kur ka zbrit ajeti i agjerimit, kanë mendu se njeriu në iftar han dhe pin mund bën edhe marrëdhënie intime me bashkëshortën e tij. Dhe flen. Pas fletjes, mos i flen, nuk ka më të drejtë as marrëdhënie as ngrënie. Si të flej ani pse është nota. Ose han diçka dhe flen. E ka zonë gjumi, ka flet një orë, kur ashtu, nuk ka të drejtë t'i afrohet bashkëshortës së tij. Prandaj zbret shkaku i zbritjes së këtij ajeti është ky pra, uhilla lakum lejletus siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna deri në fund. Pra thot, në këtë periudhë të natës, bashiruhunna, kryeni punë tuaj ju. Po nëse në momentin e kryerjes punës dhe nuk ke pas mundësi, ka koha e imsakut, dhe të zen koha e imsakut me papastërti, agjerimi është në rregull. Dhe hadithi tjetër, kur shkon një arab të pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe e pyet, thot ja Rasulullah, thot mua më ka ndodhur dhe disa herë më ka ndodhur që ka hi koha e imsakut, unë duke qenë i papastër, pra duke qenë xhunub, thot ç'është halli i jem, thot pejgamberi alayhis salam, unë zgjohem xhunub, pra i papastër, kur dëshiroj të agjeroj, lahem, pastrohem dhe vazhdoj agjerimin, pra nuk të prish agjerimin. Thot nëse zhytet në ujë, nëse zhytet në një lum dhe uji futet në veshën e tij, pra hyn dëpërton ujë, nuk prishet agjerimi, sepse në realitet veshi nuk është organ prej cilës njeri ushqehet.
ose pastron veshin me ndonjë mjet, pastaj gjatë pastrimit hyn edhe uji në vesh, nuk prishet agjërimi. Këtu ajo që është me rëndësi edhe te namazi, nëse na kujtohet, e kemi përmend, edhe te agjërimi. Nëse janë grimcat e ushqimit që ngelin mes dhëmbëve dhe janë të vogla, grimca, se s'mundën me qenë ato, përbien depërtohen në organizëm, nuk prishet agjërimi. Po nëse të njëjtët grimca i marrmi nga jashtë, atëherë prishet agjërimi, sepse ne kemi bë futje të ushqimit nga jashtë, sikur te namazi kur kemi thënë. Nëse pshtima ose jarga ose ai uji që mbledhet në gojë gjatë namazit, dhe njeriu e përbin të poshtë, nuk prishet as namazi, prishet as agjërimi. Po nëse ka marrë abdes, i ka mësteqet e mdhaja, ose mjekrën e mdhaja, dhe i pikon uji, pra uji i abdesit, përmes mësteqe dhe ki me anë buzës, e tërheq atë ujin, e fut mrenda, i prishet edhe agjërimi, i prishet edhe namazi, sepse konsiderohet ngrënje dhe pirje. Vjellja që ndodh, nëse vjellja ndodh në dy çështje, në dy mënyra. Vjellje në mënyrë spontane, për shkak të ndonjë, ku e di unë, helmimi apo organizmi është qetësu diçka organizmi ose nuk e don. Ndonjë lloj të ushqimit njeriu zakonisht kur e han ndonjë lloj të ushqimit që nuk ja don organizmi, nuk e tret organizmi, se aq i mençur është lukthi që atë lloj të ushqimit që nuk e njeh organizmi e kthen mbrapa, nuk e çon të tjema. Nuk mund të përpunon, e kthen mbrapa, nuk e mban aty. Kjo është nema, kjo është alhamdulillah që e kthen mbrapa. Ose ka ndonjë helmim dhe në vjelljave në mënyrë spontane, pa dëshirueshme, kjo nuk e prish agjërimin. Por nëse bëhet me iniciativën tënde, përmes ndonjë arome që të çon me vjellë, ti don me vjellë, merr një aromë diçka përmes gishtërinjve, përmes formave të ndryshme, atëherë dhe vjell me plot gojën, atëherë prishet agjërimi dhe obligohet me kaza të agjërimit vetëm ditë për ditë. Nuk e di, a i përmendëm të gjitha këto, thash se në disa i kemi përzi bashkërisht e disa i kemi të ndara, për atë ki imami thot se janë 24, po takriben e jo tahdiden. Tani vazhdon ki me temën tjetër, gjërat të cilat nuk e prishin, gjërat të cilat e prishin agjërimin, e që ndahen në dy kategori, që janë gjërat që e prishin agjërimin dhe obligojnë kefaret bashkë me kompenzim ditë për ditë, dhe gjërat të cilat e prishin agjërimin dhe obligojnë vetëm kaza pa kefaret, e cilët janë ato gjëra, mendoj se do të flasim në ligjëratën tjetër. Ajo që nuk e përmendëm këtu, që e harrum të e përmendni, ngjajshëm është që e kanë bë Abdulmuti në Rovajmë, është rektori ka qenë në Universitetit të Azharit, El Bahit, është një fetva e tij, që El Bahiti ka qenë një dietar i madh i fikut Hanefi, ka qenë edhe Sheikhul Azhar një kohë, më herët, madje e kanë quajtur edhe llagopin e ka pas Ebu Hanifja i vogël, sepse krejt këto metnët
e fikut Hanefi, që ka qurë mbetën i ka ditë këtë përmeqë. Për çështjen e injekcioneve pra, që thotë se injekcionet të cilët merren në lëkurë, këto nuk e prishin agjerimin, për dallim prej injekcioneve të cilët janë ushqyese, që japin ushqim organizmit njerit, ato janë çështje tjetër që merren përmes venëve po. Po injekcionet që merren në lëkurë, pavarësisht se merren në krah, pavarësisht se merren në kuk apo kudo që të merren, nuk e prishin agjerimin pikrisht duke u bazu në atë provën që e thamë më herët, se ajo që deporton në organizëm përmes poreve të lëkurës, ato nuk e prishin agjerimin. Dhe këtu, te çështja e injeksioneve, kjo nuk e ka libri, po e them unë, me që jemi edhe në vigjilje të Ramazanit, sigurisht se do të përmendmi edhe te çështjet të cilët lejojnë mos agjerimin, që është sëmundja, që është problematike në kohën tonë, të smundjet njerëzit që kanë të çështjen e sheqerit, dhe me ato injeksionet që i marrin, apo nuk e di si ju thonë, po insulinën, po nuk e di injeksionet që i thonë aty, po injeksione, me shpim. Edhe këto nuk e prishin agjerimin, sepse dietarët thonë se insulina nuk e prish agjerimin. Kjo shkep me kuptu se pacienti me smundjet sheqerit, diabet që është, kje ka për obligim me fillu agjerimin. Smundja sheqerit nuk është arsye për mos me agjeru. Ai duhet të filloj agjerimin. Problemi te ai është rënja e sheqerit. Nëse i bjen sheqerin në nivelin e duhur. Dhe këtu është rreziku që mund t'i bjen, sepse kur nuk ka një kohë gjatë, normale është që sheqeri duhet bjen, nuk rritet. Nëse rritet sheqeri, shkon tej mase, mund të rrëzon përmes insulinës. Po, kur bjen sheqeri poshtë, nuk ka rrugdalje tjetër, vetëm se duhet të prish agjerimin, qoftë edhe 10 minuta para iftarit, sepse për ta ngrit sheqerin detyrimisht duhet të hanë diçka që është ëmbël apo i din ato, si çka. Pra, këto duhet fillojnë me agjerimin, nëse gjatë ditës paraqitet problemi në rënjën e sheqerit, le ta prish lirisht dhe e bën kaza ditë për ditë. Por ka mundësi që prej 30 ditëve, 28 ditë t'i agjeron. Okej, në rregull, 2 ditë mund të ketë probleme. Këto 2 ditë nuk mund t'janë arsyetim se unë, nuk po mund të agjeroj se e kam sheqerin, kjo është me i gjetë arsyetim vetës, por në shariatin islam nuk ka. Për çështjet të cilat e prishin agjerimin dhe obligojnë kaza bashkë me kefaret, do të vazhdojmë në legjëratën tjetër, dhe deri atëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.